Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Kryetaria e Aliancës për Shqiptarët Arben Taravari shpall zyrtarisht kandidaturën për president në zgjedhjet e 24 majit në Maqedoninë e Veriut. Në mbështetje të tij janë partitë opozitare si Lidhja Demokratike, Lëvizje Besa dhe Alternativa së Bashku me Aliancën për Shqiptarët. Vendi i ka ardhur që të ketë një president shqiptar, jo teknikisht, por realisht. Kreu i Aliancës për Shqiptarët pretendon se ka mbështetjen e kryesisë së partisë, por disa ditë më parë kuvendi votoi për nisjen e procesit për shkarkimin e tij. Pritet mbledhja e Kongresit Aliancës për të diskutuar mbi këtë vendimarrje të kuvendit. Në mbështetje të Taravarit u rreshtua dhe lëvizja vetëvendosja Albin Kurtit. Vyen përplasjet brenda Aliancës për Shqiptarët. Në një konferencë për shtyp, Azir Aliu, nga kjo forcë politike, deklaroi se Kongresi jashtëzakonshëm që do të mbahet të dielën nga ish-kryetari Ziadin Sela është i jashtëligjshëm. Aliu pretendon se kundërshtarët e kryetarit Taravari kanë falsifikuar firmat për të mbajtur këtë kongres. Shumicën në kongres, shumicën në kuvend dhe shumicën e kryesisë së partisë e ka kryetari Taravari, duhet të kenë 2/3 e kuvendarëve legjitim të kuvendit të partisë, por kanë votuar siç thash më lart vetëm 69 prej tyre. Konstatojmë se kjo është shkelje e rëndë e statutit të partisë, por edhe vepër penale. Me qëtë që nuk kuptohet se është bërë manipulim i listës. Edhe Abidin Abdyli nga kjo forcë politike pretendon se kuvendi mbajtur më 10 shkurt nga krau Ziadin Selës në Aliancën për Shqiptarët është jo legjitim dhe i falsifikuar. Kryetari i Aliancës për Shqiptarët Arben Taravari deklaroi se vendimi për të kandiduar për postin e kreut të shtetit u diskutua si me kryeministrin Edi Rama ashtu dhe me shefin e qeverisë në Prishtinë Albin Kurti. Në lidhje me takimin me dy kryeministrat, Arben Taravari tha se nuk ka qenë propozimi i tyre për këtë sipërmarrje. Në intervistë televizive, Taravari deklaroi se vendimi për të kandiduar u mor pas disa anketave që tregonin se për herë të parë shqiptarët kishin mundësi të kalonin në raundin e dytë në zgjedhjet presidenciale. Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare të Maqedonisë është i mendimit se kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk i përkra Partitë Opozitare Shqiptare. Mendu Thaçi është i mendimit se si janë Partitë Opozitare Shqiptare në Maqedoni ato që po mundohen ta tërheqin Kurtin dhe ta përfshijnë në zgjedhje. Thaçi foli për zgjedhjet presidenciale në vend ku kandidaturën Arben Taravarit e quajti si gabim, pasi kjo i shërben vëmëro DPM-s. Thirrja për BDI-n është që të mos nxjerr kandidat për president por të mbështesë propozimin e LSDM-s. Bashkimi Evropian qëndron për krah presidentit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski, për mos miratimin e ligjit për lojrat e fatit dhe kazinot. Nga delegacioni i Bashkimit Evropian, thuhet se raporti i Komisionit për Maqedoninë e Veriut për vitin 2023 thekson se procedura e flamurit të BE-s duhet të përdoret ku lidhet drejt për drejt me miratimin e ligjeve, qëllimi kryesor i të cilave është harmonizimi me Bashkimin Evropian dhe jo një debat i shkurtër publik për çështjet e rëndësishme. Më herët presidenti Pendarovski deklaroi se flamuri evropian është keq përdorur për ta anashkaluar procedurën e rregullt në miratimin e këtij ligji. Ministria e Punëve të Brendshme në Republikën e Maqedonisë së Veriut kërkon nga qytetarët të shmangin radhët për t'u pajisur me pasaporta. Në një komunikat për media thuhet se nga dita e hënë qytetarët të cilët e kanë gati pasaportën do t'ju dërgohet një mesazh në celular. Krahasaj, ata do të mund të kontrollojnë faqen e internetit për të verifikuar nëse pasaporta e tyre është e gatshme. Rajoni. Me rastin e 16 vjetorit të pavarësisë, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka marrë mesazh urimi nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden. Kreu i Shtëpisë së Bardhë, një telegram urimi konfirmoi se Kosova dhe Shtetet e Bashkuara ndajnë një misi dhe partneritet të qëndrueshëm, të përforcuar nga vizioni i përbashkët për një rajon më paqësor, më të sigurt dhe më të begat. Në letër thuhet se Shëbaja mbështet fuqishëm një Kosovë multietnike, integrimin e saj në institucionet europiane dhe euroatlantike, si dhe dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Krahasaj, presidenti i Kosovës mori dhe një mesazh nga mbreti Charles III i Mbretërisë së Bashkuar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës paralajmërojnë Kosovën për një përkeisim të ri të marrëdhënieve me aleatët. Jeffrey Ovenier deklaron se shkak për situatën e krijuar është bërë vendimi i Prishtinës për dinarin. Ambasadori Shëbas në Kosovë kërkoi sërish pezullimin e rregullore së Bankës Qendrore të Kosovës. We would hope that the government of Prime Minister Kurti would. Ne kemi shpresuar se qeveria e kryeministrit Albin Kurti do të angazhojë siç bëjnë partnerët për ta zgjedhur këtë çështje së bashku, në vend se të merren me veprime në mënyrë të njanshme. Ne jemi të shqetësuar që qeveria e Kurtit nuk e ka bërë këtë. Çfarëdo sugjerimi se gjërat janë në rregull, se ne të gjithë pajtohemi me njëri tjetrin, nuk është as pak e vërtetë. Ne jemi të shqetësuar dhe të frustruar dhe mendoj se toni i ndihmës sekretarit O'Brien e pasqyron shumë qartë. Tha Hovenier. Ambasadori amerikan deklaroi se kjo nuk është vetëm kërkesë e Shëbas, por dhe e gjithë shteteve nga të cilat varet Kosova për të avancuar në rrugën drejt Bashkimit Evropian
NATO-s dhe Këshillit të Evropës. This is not just a request from the United States. All of the countries that Kosovo relies on to advance its path to the European Union. Të gjithë kanë shprehur shqetësimin, duke t'jo e mençur që qeveria nuk po reagon. All expressed real clear concerns. It seems unwise for the government to simply not respond to those concerns. Deklaroi ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier. Zëvendës shefi i misionit amerikan pranë Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë, Tracy Newell, theksoi se jemi thellësisht të shqetësuar për veprimet e fundit të pakoordinuara të ndërmarra nga qeveria e Kosovës përfshir bastisjet në institucionet e mbështetura nga Serbia dhe mbyllje e shërbimeve nga të cilat varen qytetarët e Kosovës. Newell gjithashtu shtoi se dështimi i Serbisë për të mbajtur përgjegjës autorit të sulmeve të 24 shtatorit në afërsitë të manastirit të Banjskës dëmton thellësisht besimin që nevojitet për normalizimin e marrëdhënieve. Gjatë vizitës në Tiranë, edhe sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken bëri thirrje për dialog mes Kosovës dhe Serbisë si shtegu i vetëm për normalizimin e marrëdhënieve. Për sa i takon Kosovës dhe Serbisë në mënyrë specifike, dialogu i lehtësuar nga BE-ja është i duhur dhe madje shtegu i vetëm i duhur dhe ne jemi të angazhuar të bëjmë gjithçka që duhet, që mundemi në mënyrë që të mbështesim të dyja vendet ndërsa ata përshkrojnë të shteg. Blinken vlerësoi dhe rolin e Tiranës në normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Dua të përgëzoj edhe rolin e Shqipërisë nëse ka qenë një forcë për stabilitet rajonal, për integrim rajonal dhe progres rajonal. Ky është shtegu në fakt që kaq qartë azi i sjell të gjithë drejt një të ardhme më të mirë. Ndërsa kryeministri i Shqipërisë kërkoi sërish Prishtinës të mos bëjë asnjë hap sa i përket dialogut me Serbin pa u konsultuar me aleatët, megjithatë Edi Rama vlerësoi se kërkesat e parashtruara nuk janë shtrënguese. Në radhë parë shqiptarët e Kosovës dhe pastaj të gjithë ne së bashku duhet jemi të vetëdijshëm se është në interesin ton, është në interesin e Kosovës që të përparoj unilateralisht nëse është nevoja në realizimin e të gjitha atyre kërkesave që janë në tryezën e dialogut, të cilat nuk janë kërkesa shtrënguese, nuk janë as kërkesa që Kosova të lëshoj 1 milimetër nga digniteti, sovraniteti dhe ardhmëria e vet. Por janë kërkesa që bëjnë të mundur përmes realizimit të tyre krijimin e një konteksti që e ngre lart Republikën e Kosovës si një republik që meriton të gjithë mbështetjen, të gjithë respektin, të gjithë besimin e aleatëve dhe partnerëve tanë strategjik. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Pas largimit nga Shqipëria, sekretari amerikan i Shtetit garantoi mbështetjen për reformën në sistemin e drejtësisë dhe më konkretisht punën e prokurorisë speciale kundër korrupsionit. Reforma në drejtësi është thelbësore për Shqipërinë dhe përpjekjet e saj për integrimin në Bashkimin Evropian. U takova me drejtuesit e reformës në drejtësi në Tiranë për të përgëzuar progresin e tyre në avancimin e shtetit të së drejtës dhe luftimin e korrupsionit, shkruan Antony Blinken përmes rrjeteve sociale, teksa shpërndau dhe foto të takimit me kreun e SPAK Altin Dumani, kryetarin e gjykatës kushtetuese Olta Zaçaj, kryetarin e gjykatës e lartë Sokol Sadushi, si dhe inspektorin e lartë të drejtësisë Artur Metani. Pas takimit me sekretarin amerikan të shtetit, kryetari i gjykatës e lartë Olta Zaçaj deklaroi se Antony Blinken i konfirmoi mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në hapat për reformën në drejtësi duke e cilësuar vyeshmërinë e saj si kyçe për zbatimin e shtetit të së drejtës, demokracinë dhe zhvillimin e vendit. Në konferencën për shtypje, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama duke folur për takimin me kreun e SPAK Altin Dumani, sekretari amerikan i shtetit vlerësoi punën e bërë në drejtim të vendosjes përpara drejtësisë së anëtarëve të krimit organizuar. Reforma në drejtësi në Shqipëri nuk ka qenë e thjeshtë, e shpejtë, por gjithashtu ne kemi filluar të shikojmë rezultate sikurse diskutuan dhe me kryeministin. Gjithashtu sot kam pasur mundësi të takojmë edhe me prokurorët dhe me gjyqtarët, të cilët janë duke drejtuar në fakt të reforma kryesore. Dhe është e rëndësishme të kuptojmë që anëtarët të krimit të organizuar janë duke përfunduar në procese gjyqësore dhe ky është një proces dhe është e rëndësishme që vazhdon të bëhet përpara. Ne do të vazhdojmë ta ndihmojmë, ta mbështesim Shqipërinë në këto hapa të rëndësishëm përpara të cilët janë tërë të rëndësishme në antarësimin në BE. Edhe kryeministri i Shqipërisë kishte një falënderim të veçantë për Shtetet e Bashkuara në rolin e tyre për t'i dhënë fund mitit të pandëshkueshmërisë. Në konferencën për bashkët për shtypje me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken, Edi Rama pranoi se pjesë e tryezës ishin diskutimet për thellimin më tej të kësaj reforme. E përsërita dhe në takimin që patëm për mbështetjen e pazëvendësueshme për transformimin e Shqipërisë
nga një vend që nuk ka patur kur drejtësi dhe ku kultura e pandushkueshmërisë ishte standardi, që i bënte qytetarët e këtij vendi qysh kanë krijuar shtetin shqiptar të besonin se asnjëherë në Shqipëri nuk do të ishte e mundur që ligji të ishte i barabartë për gjithë dhe që askush mos ishte mbi ligj, si në çdo vend ambicioz për fëmijët e vet, është e mundur që njerëz në pushtet, të lidhur edhe me pushtetin ekzistues ekzekutiv, të thiren për të dhënë llogari përpara ligjit, deklaroi mes të tjerash kreu i qeverisë shqiptare. Shtetet e Bashkuara të Amerikës konfirmuan rritjen e pranisë ushtarake në Shqipëri. Sekretari amerikan i shtetit gjatë vizitës në Tiranë deklaroi se baza ajrore e Kuçovës pritet të hapet muajin e ardhshëm. Investimi kap një vlerë për rreth 50 milion euro. Kontributi palës shqiptare shkon në rreth 10% të vlerës së përgjithshme të investimit në këtë bazë, e cila me investimin e NATO-s do të kthehet në një bazë taktike të dislokueshme. Gjatë vizitës në Tiranë, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken shkroi dy marrëveshje bashkëpunimi me ministrin për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani. Memorandumi i parë ofron një kornizë bashkëpunimi për të monitoruar dhe kontrolluar informacionin e shtetit të huaj për të luftuar manipulimin e tij nga aktorët e huaj në mënyrë që të mbrohen vlerat e përbashkëta të demokracisë në nivel ndërkombëtar. Ndërsa memorandumi i mirëkuptimit, programi i shkëmbimit akademik Fulbright synon që çdo vit të propozohen student, staf akademik dhe profesionist nga institucionet e arsimit të lartë dhe institucionet e tjera të Republikës së Shqipërisë për të studiuar në universitetet e Shteteve të Bashkuara. Me anë të këtij memorandumi i mirëkuptimit, Shqipëria garanton se do të mbështesë nga ana financiare programin e shkëmbimit akademik. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.